Elefanti i Feng Shui, si ta vendosësh që të tërheqë pasuri, mbrojtje dhe paqe të thellë në shtëpinë tënde. Sot do të nisim një udhëtim magjik, jo vetëm nëpër dhomat e shtëpisë suaj, por thellë në rrjedhën e qisë, energjisë jetësore që frymon në çdo cep të jetës sonë. Elefanti në Feng Shui nuk është thjesht një statujë e bukur, është një roje i lashtë, një mbledhës i bollkut, një simbol i mençurisë që ecën ngadalë por me siguri të pathyeshme drejt suksesit. Ky elefant ka fuqinë të ndryshojë rrjedhën e fatit tuaj, por vetëm nëse e kuptoni gjuhën e tij të heshtur. Sot do të zbresim në detaje të thella për çdo pozicion, nga dera kryesore deri te qendra e shtëpisë, nga tavolina e punës te dhoma e gjumit. Do të flasim pse drejtimi ka rëndësi, çfarë materiali zgjedh, si ta pastroni, si ta aktivizoni dhe mbi të gjitha, si ta bëni atë pjesë të shpirtit tuaj. Mbyllni syt për një çast, imagjinoni një elefant të madh me trungun lart ose poshtë, duke hyrë në shtëpinë tuaj duke sjellë me vete lumenj ari, mbrojtje të pathyeshme dhe paqe që zgjat breza. Përshëndetje miq të dashur. Para se të ndiqni këtë video, mos harroni të pëlqeni faqen tonë dhe të shpërndani videot miqve tuaj, është shumë e rëndësishme për mirëmbajtjen dhe rritjen e faqes sonë. Faleminderit. Le të fillojmë. Pika 1. Pozicioni te dera e jashtme, goja e qisë. Dera kryesore, kjo është hyrja e shpirtit të shtëpisë. Në Feng Shui quhet goja e qisë vendi ku energjia hyn si një lum i gjallë. Nëse e bllokoni ose e drejtoni gabim, lumi kthehet mbrapsht dhe merr me vete fatin tuaj. Gabimi më i madh që bëjnë njerëzit: vendosin elefantin duke parë nga jashtë, sikur po e dëbon pasurinë. Imagjinoni, elefanti me trungun lart duke spërkatur bekimet drejt rrugës larg nga ju. Kjo është si të hapësh derën e frigoriferit dhe të lejosh që i ftohti të ikë jashtë, humbje e pastër. Mënyra e duhur është e thjeshtë por e fuqishme. Elefanti duhet të shohë drejt brendësisë së shtëpisë. Ai është mysafir i nderuar që po hyn, jo që po largohet. Trungu lart simbolizon spërkatjen e bollkut brenda, si një shatërvan që derdh ujërinë ari në çdo cep. Trungu poshtë. Ai mbledh dhe ruan energjinë, si një thesar i fshehur që nuk largohet kurrë. Këshill e artë: përdorni 2 elefant jashtë derës, një majtas, një djathtas, si 2 roje të lashtë që mbrojnë portën nga energjitë negative, nga ziliqarët, nga fatkeqësia. Brenda, 2 të tjerë ose më shumë që ftojnë qinë të rrjedh thellë. Nëse shtëpia juaj është me pamje nga jugu, elefanti jashtë mund të shohë pak drejt rrugës për mbrojtje ekstra, por brenda gjithmonë drejt qendrës. Imagjinoni çdo herë që hyni në shtëpi, elefanti ju përshëndet, ju sheh me sy të urtë dhe ju thot: mirë se erdhe, unë po të ruaj dhe po të tërheq bollkun. Kjo ndjenjë ndryshon gjithçka. Mos e vendosni kurrë në dysheme, elefanti meriton lartësi, respekt. Një raft i ulët, një tavolinë e vogël pranë derës dhe magjia fillon. Pika 2. Këndi juglindor, këndi i pasurisë dhe bollkut. Tani le të ecim drejt juglindjes sipas hartës Bagua. Ky është sektori i pasurisë, i drurit, i rritjes. Këtu qija ushqehet si një pyll që zgjerohet pa fund. Vendoseni elefantin në një sipërfaqe të ngritur, kurrë në dysheme. Dyshemeja është tokë e ulët, e rëndë, elefanti humb fuqinë aty. Vendoseni në një raft, komodin, tavolinë të vogël sikur të jetë në fronin e vet. Materiali: druri ose guri, sidomos nefritiade, ata përfaqësojnë elementin e drurit dhe tokës, rritje të qëndrueshme, pasuri që nuk shterret. Një elefant prej druri me trung lart është si një pemë që jep fruta të pafundme. Jade sjell mbrojtje shëndetësore bashkë me pasurinë. Drejtimi: nga jugulindja drejt qendrës së shtëpisë, elefanti tërheq pasurinë nga jashtë drejt zemrës së familjes. Nëse keni një dritare në këtë cep, elefanti mund të shohë drejt saj për të marrë energji nga jashtë, por gjithmonë duke e drejtuar brenda. Shtoni një bim të vogël pranë, moneda kineze ose një kristal të gjelbër, amplifikoni fuqinë. Ky pozicion është për ata që duan rritje financiare të ngadalë, por të sigurt, si elefanti që ecën me hapa të mëdhenj, por nuk ngec kurrë. Gabim i zakonshëm: ta vendosësh në rëmuj, qija bllokohet. Mbajeni zonën e pastër, të ndriçuar, të bukur dhe pasuria do të vijë si një lum i qetë.
Pika 3. Vendet të tjera specifike. Ndajeni në 9 seksione. Tavolina e punës, verit, kariera, në veri, elementi ujë, vendosni një elefant metalik, ari, argjend, bronz. Ai sjell qartësi mendore, sukses në karrierë, mundësi pune. Vendoseni në anën veriore të tavolinës duke shikuar drejt jush ose drejt qendrës së dhomës. Trungu lart për të tërhequr mundësi të reja. Çdo herë që punoni, elefanti ju kujton, ti je i fortë si unë, ec përpara. Dhoma e gjumit, ju perëndim, dashuria dhe martesa, këtu vendosni një çift elefantësh, idealisht me trung poshtë, për stabilitet dhe ruajtje të energjisë së dashurisë. Ata shohin nga njëri tjetri si dy dashnor që komunikojnë pa fjalë. Vendosini në komodin ose raft, jo në shtrat. Kjo forcon harmoninë, besnikërinë, intimitetin. Nëse jeni single, vendosni çiftin për të ftuar partnerin e duhur. Qendra e shtëpisë, zemra e qisë, një elefant prej qeramike ose porcelani të bardhë krem, simbolizon tokën, stabilitetin. Vendoseni në qendër, mund të jetë salloni, në një tavolinë të ulët por të ngritur. Ky elefant sjell ekuilibër në të gjithë shtëpinë, paqe familjare, shëndet, unitet. Si zemra që rreheqet për të gjithë trupin. Si ta aktivizoni elefantin tuaj, sekreti i vërtetë. Elefanti nuk është dekor, është një aleat shpirtëror. Pa intencion, ai fle. Pastrimi, lani me ujë dhe pak krip deti, ose ujë me uthull dhe krip, largoni energjitë e vjetra nga dyqani ose dhurata. Pastaj fshiheni me vaj esencial, livando për paqe, drus sandali për bollëk, portokall për gëzim. Lidhja, mbajeni në duar, mbyllni syt, merrni frym thellë 7 herë. Ndjeni peshën, mbrojtësinë, imagjinoni rënjet e elefantit që lidhen me tokën tuaj. Qëllimi, flisni me zë ose me mend, elefant i dashur, ti sjell pasuri të qëndrueshme, mbrojtje të pathyeshme, paqe të thellë në këtë shtëpi. Unë të falenderoj dhe të nderoj. Përsëriteni çdo muaj ose kur ndjeni nevojë. Mesazhi përfundimtar. Miq të mi, nuk ka rëndësi nëse elefanti juaj kushton 5 euro apo 500. Çmimi i vërtet është sinqeriteti juaj, vetëdia juaj, respekti që i tregoni hapësirës suaj. Elefanti është pasqyrë, sa më shumë kujdesni për të, aq më shumë kujdesni për veten dhe ëndrat tuaja. Vendoseni sot, aktivizojeni me zemër dhe shikoni si shtëpia juaj kthehet në një tempull të bollëkut, dashurisë dhe paqes. Nëse ju pëlqeu ky udhëtim, bëni like, abonohuni dhe ndajeni me dikën që ka nevojë për këtë energji. Më tregoni në komente, ku do ta vendosni elefantin tuaj të parë. Ju dua shumë dhe ju uroj lumejnë pasurie. Ju përshëndes ose siç thot elefanti, ec ngadalë, por me forcë. Faleminderit që ishit këtu.